A je tu punu, e tu punu, e tu punu, po prapë se prapë nuk po sheh rritje në biznesin tënd? Këto mundën me qenë që biznesi jot, arsyeja që nuk po rritet është që është i prekun pi syrit keq. E këto janë gjashtë shenja që kjo është tu të ndodhë. Shkojmë. 1. Punon shumë, po rezultati zero. 2. Klientët interesohen, po zhduken në fund. 3. Çdo ide e re dështon pa arsye. 4. Ki problem me stafin ose me partnerët. 5. Paret hyjnë, po nuk mesin. 6. Ndihesh i lodhun edhe nëqoftëse nuk din pse. Nëqoftëse keni një përputhje me këta 7-6 pika edhe keni nevojë për ndihmë ose me këqyr, kjo është me pagesë, këto shërbimet, atëherë mos hezitoni me më kontaktu në numrin e telefonit +383 43 733 394 ose +46 765 765 672. Ju mirëpres.